Deutsch Color ju prezanton DecoChem, produkt dekorativ me bazë mikroqimentor për krijimin e rifiniturave dekorative në ambientet e brendshme dhe të jashtme. Para aplikimit të produktit ton DecoChem, bëhet tretimi i sipërfaqes duke aplikuar astarin MegaGrund. Aplikimi astarit bëhet me anën e një ruli ose furçe. Pas tharjes së astarit, kjo prafërsisht 2-4 orë nga momenti i aplikimit, bëhet aplikimi i produktit DecoChem. Përgatitja e DecoChem bëhet duke përzier pluhurin me ujë. Sasia e rekomanduar e përzierjes është 7-7.5 litër ujë për 25 kg produkt. Përzierja bëhet me anën e një mikseri elektrik. Për t'i dhënë ngjyrën e dëshiruar produktit dhe sipërfaqes son, përdoret produkti Color Plus, pigment në formë të lëngët, i cili derdhet në masën e ujit para shtimit të pluhurit. Pasi bëhet përzierja e parë, produkti lihet në qetësi për rreth 10 minuta, dhe më pas bëhet përzierja e dytë, duke përftuar kështu një masë homogjene dhe pa kokriza. Aplikimi i produktit bëhet me anën e një malle metalike të drejtë, siç e shihni në aplikimin ton, duke siguruar një hapje sa më të mirë të produktit. DecoChem ka një punueshmëri shumë të lehtë. Kjo fal edhe karakteristikave teknike të produktit, siç mund të përmendim kohën e tharjes. Ajo nuk ndodh shumë shpejt, çka na mundson një punueshmëri dhe nivelim të mirë të sipërfaqes. Pas tharjes së dorës së parë, nisim aplikimin e dorës së dytë të produktit. 24 orë pas aplikimit të shtresës së parë. Aplikimi bëhet në të njëjtën mënyrë si në shtresën e parë. Në varësi të lëvizjes së mallës metalike, krijohen edhe efekte dekorative të produktit. Faza tjetër është fërkimi me letër zmerile, e cila bëhet për aq kohë sa produkti pas dorës së dytë është tharë plotësisht, 24 orë pas aplikimit të shtresës së dytë. Zmerilimi i produktit mund të bëhet manualisht, por edhe me anën e një makine zmerilimi. Pas zmerilimit bëhet pastrimi i pluhurave dhe më pas aplikimi i llakut mbrojtës, i cili mund të jetë mat ose me shkëlqim. Llaku është me dy komponent me bazë epoksidhe ose me bazë poliuretanike. Përgatitja e llakut bëhet duke përzier dy komponentët me njëri tjetrin dhe më pas bëhet aplikimi me anën e një roli me fije të shkurtër. Shtresa e dytë e llakut bëhet pas mpiksjes së shtresës së parë parafërsisht 8 orë nga aplikimi i shtresës së parë. Temperatura e aplikimit është nga 5 deri në 35 gradë Celsius. Konsumi i astarit MegaGrund 200 deri në 300 gram për metër katror. Konsumi i DecoChem 3 deri në 4 kg për metër katror. Konsumi i llakut 0.5 deri në 1 kg për metër katror. Koha e tharjes së plotë të DecoChem është 24 orë. Paketimi në thas 25 kg. Jetë gjatësia 12 muaj nga data e prodhimit nëse ruhet në paketim origjinal dhe të pahapur. Duhet të mbrohet nga ekspozimi i drejtpërdrejtë në diell dhe nga ngrica. DecoChem nga Deutsch Color.